Gjatë gjithë fushatës zgjedhore, votuesit amerikan bombardohen me imazhe të dy kandidatëve, duke folur nga podiumet, duke përshëndetur turmat e tubimeve dhe duke zbritur nga shkallët e avionit, por janë një këndvështrim tjetër vizual se kush janë ata dhe nga kanë ardhur. Shumë kohë përpara se të dinin se çfarë ishte shtëpia e bardhë, Kamala Harris dhe Donald Trump janë fotografuar në moshën 3 vjeçare. Dekada të ndryshme, kandidatja demokrate për presidente, Harris, I kaloi vitet e saj të hershme në Oakland, Kaliforni, dhe kandidati republikan Trump u rrit në lagjen Queens të New Yorkut. Babai Trump, Fred Trump, ishte djali emigrantëve gjerman, dhe nëna e tij, Mary Ann McLeod Trump, lindi në Skoci. Ata e regjistruan atë në Akademinë Ushtarake të New Yorkut në moshën 13 vjeçare, ndërsa Harris dhe motra e saj Maya u rritën kryesisht nga nëna e tyre indiane, Shyamala Gopalan Harris, një studiuese e kanceri dhe aktiviste sociale. Harris kaloi 5 vjet në shkollën e mesme në Montreal, Kanada, ku nëna e saj filloi një punë mësimësuese në Universitetin McGill. Më vonë ajo u regjistrua në kolegjin historikisht me ngjyrë, Universitetin Howard në Washington, D.C. Trump ka thënë se 5 vitet e tij në akademi, e cila filloi në vitin 1959, I dha atij trajnim ushtarak dhe ndihmoi në formimin e aftësive të tij drejtuese. Më vonë ai u largua nga lufta e Vietnamit. Shkrimin e plot mund ta lexoni te gazeta Dita.